Beniada me zi ja gjeti emrin. Butrint Imerit bën reagimin epik pasi videoja u bë virale. Beniada është nga banoret më të dashura brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Modela e njohur njihet për jo kompleksitetin dhe shprehjet e saj unike që vijnë edhe si pasojë se nuk e di perfekt gjuhën shqipe. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi një video e saj është bërë virale. Bukuroshja gjersa po dëgjonte në shtëpi këngën Dale të Kidës, Ledrit dhe Butrintit i ngatroi disa herë emrin këtij të fundit duke shkaktuar shumë të qeshura. Videoja është përndar kudo dhe ka marrë vëmendjen dhe të vetë artistit. Betrinti, Betrinti, Butrinti, shkroja I një status në Insta Story dhe më pas e pasoi me një tjetër, vetëm me emoji duke qeshur me lot dhe me zemër në të cilën ka shkruar You are so cute, duke ju referuar kështu Beniadës. Thank you.